等会儿。一张张翻那整个脸。哦。Kujto që sot 13 gjomat kon vikti tresh i pata thynat ku. Nere kur dush mi hrin, ja ulqojmë një dhuk. Po valo, ha? Po, mirë se ertë dhe mirë se vi gjatë më na juve. Po njëherë ish... Shikur i morë të ka. Po, vladesht, Ahmet Vejt, a i kitë të prenda jo? Po, qësh pa ki qefti, jam i posë, jam i s'mi posë. Po, jam të tonë që si kom prend? Ja, i ko pak! I ko, i ko. Pak! Me tha... Dhe, i ko. Po, valoj edhe si vjetë për dykja se lëshën. Kër! A e ti që u po ty. E, mi të shakull, e, ma pusht, ma pusht! Që për rrimër, e, më shumë, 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 më shumë